Gruaja në supermarje, si në Shqipëri, apo dhe në vendet e rajonit haset me vështirësi të shumta. Përballja me këto sfida dhe zgjidhja e tyre, ka qenë objekti një seminari me temë Unë jam fuqia, e organizuar nga trajnere e certifikuar Mimoza Thaqi, një supermarse prej 25 vitesh në Maqedoni. Në një intervist për Albanian Screen, Thaqi thekson se platforma e këti programi është mbështetur në dy principe, të kesh informatat e sakta dhe së dyti të kryohet burimi sigurt i resurseve. Në qoftë se ti je një person që do të arrish sukses, qoftë në biznes, qoftë në profesion, në karrierë, ka diçka që nuk të lënë të qetë, ditë, natë, dhe të thotë ti duhet ta bësh këtë. Unë kam krijuar programe dhe ka libra specifik të cilat do të ju ndihmojnë, anëtarëve të klubit Unë jam fuqia, që të rrisin nivelin e tyre të besimit. Kam filluar jetën time jo me para plus, po me borxhe, dhe kam arritur deri këtu, unë them se se cilin nga ju mundet. Thaj që vlerëson se gruaja në Shqipëri ka shumë mundësi të jetë suksesshme, pasi krahasuar me vendet të tjera të rajonit, gratë shqiptare lexojnë shumë. Sipas statistikave në Shqipëri, vetëm 27% e supermarjes drejtohen nga gratë, një shifër kjo që ka pësua arritje në 10 vitet e fundit.